to mi je nesaj funet dhe të lexoj. I lira e mamit, unë jetoj vetëm për ty. Çdo ditë i falë mamit, gëzim e lumturi. Për ty o shpirt, Zoti më shëron. Për ty o zemër pres diellin të më ndriçon. Për ty pres dhe hënën, që qiellin ta zbar. Për ty bija ime, që jetë ime madhë. Po mos ta harrojmë, dhe i lirin këtu për bri, jetë edhe për këta që më falë shumë lumturi. Si kur mos t'ju kisha juve që të dy, garantë që bari një borë ka herë kishtë në bi. E falëndërëj Zotin për mshirën, shërimin, mrekullinë e ti që mua më falin, i lirin dhe ty. E falëndërëj Krishtin që kurs me harrojë. E falëndërëj Zojnë e bekume që me mure në durë të veta pranë më shtërdoj. Sa herë zgjohëm, moj bia ime, ti je pare që kërkoj me sy, të do mami shumë i lira, zemra vogër, a më shmendi. E kur zgjohëm e dalë të dera, me tërë shtirtin ty të urej qindra frambeja, Zotit nalë për ty qdo dit i lutëm, sa herë mami kur më thirë, zemra time ti e shkri. Babi e mami të dojnë fort, qofshë lumtur për jetë e botë. Qofshë ma e lumtur e kësaj bote, me tërqenje të dëshërë mama jote. Për jetë mirë qenjen tani me djekë brenga, në heshtë në dizë shpirti dhe zemra. Shumë herë qaj po ljoti në kushikët. Shumë herë klithi po azoni në këndinë. Qaj për babin e qaj për ty. Qaj për vetis dhe për tamën që nuk e di. E bukura mami, gjellë e sjellë ngrohtësi, e krijuar e lindur nga dore Perëndis, e dashur e lumtur si lulja me ves, lëzënjare mamit, të dua gjersa të des. Zer ju ti amen, ja ka lënë bilbilit, ma në shasja ime, ja ka lënë dhe prilit, këtyra jo të amen, ja ka lënë hëmës, ti e shpirt im, ti e zemrë në nësë. Buzësh e jo të thënë qdo fshëtësi, ti e lullë në zirë nga kopshti e denit, ti e dhurata ime mushur bekim, të duaj lira, të duaj dire në mëshim. Besa.